Ushtrimi 16. Paraqitnim anën e ndryshores, si edhe në boshtin numerik, bashkësitë e mposhtme. Bashkësia e parë është segmenti minus 3, 2. Ta paraqesim këtë bashkësi me anë të ndryshores. Pra ta paraqesim atë me përshkrim. Meqense kemi të bëjmë me të gjithë numrat real nga minus 3 deri tek 2, bashkësia do shkruhet. Kemi x-et nga bashkësia e numrave real, të tillë që x-et janë më të mëdhenj ose barës se minus 3 dhe më të vegjël ose barës se 2. Vendosim më të mëdhenj ose barës, pra vendosim dhe barazimin, meqense klafat i kemi nga brenda, që do të thotë edhe minus 3 edhe 2 janë element të bashkësisë. Si do ndërtohej kjo bashkësi në boshtin numerik? Atëherë, kemi numrat nga minus 3 deri tek 2. Minus 3 dhe 2 janë të dy element të bashkësisë, kështu që do shënohet me klapa nga brenda. Ose mund të shënoheshin edhe duke përdorur shënimet me radh bosh dhe me radh të mbushur. Kur klapat janë nga jashtë, shënohen, pikat shënohen me radh bosh. Meqense ne i kemi klapat nga brenda, pikat minus 3 dhe 2 do shënohen me radh të mbushur. Kështu që bashkësia e të gjithë këtyre elementëve përbën pikërisht segmentin minus 3, 2. Rasti B. Kemi gjysëm intervali minus 5, 4. Atëherë shohim që minus 5-a nuk është elementi bashkësisë sepse klapën e kemi nga jashtë, 4-a është elementi bashkësisë sepse klapën e kemi nga brenda. Kështu që me anë të ndryshores kjo bashkësi do shkruhej. X-et nga r-ja do tillë që x-et tani janë minus 5-a thamë nuk është elementi bashkësisë, kështu do përdorim shenjën vetëm më të madhe, nuk do përdorim barazimin. Më të madhe se minus 5 dhe më vogël barës se 4, sepse 4-a thamë ishte element i bashkësisë. Në bosht tani, shënojmë elementët. Minus 5-a, thamë, nuk është elementi bashkësisë dhe do shënohet me rreth bosh. 4-a ishte elementi bashkësisë, shënohet me rreth të mbushur. Bashkësia elementëve nga minus 5-a deri te 4-a përbën segmentin, më falni gjysmë intervalin minus 5, 4. Rasti C. Kemi intervalin 0,1. Me anë të ndryshores, kjo si do shkruaj? Do shkruaj x-et nga numrat real të tillë, që x-et janë më të mëdhenj se 0 dhe më të vegjël se 1, sepse të dyja klapat i kemi nga jashtë. Edhe në bosht, kjo si do ndërtohej? 0 dhe 1 janë me radhë bosh. Bashkësia e këtyre elementëve do përbënte intervalin 0,1. Rasti D. Kemi gjysëm segmentin 2, 7. Me anë të ndryshores, si do shkruaj? Do shkrueshin x-et nga r-ja të tillë, që x-et janë më të mëdhenj ose barës se 2 dhe më të vegjël se 7, meqense 7 e ka klapën nga jashtë, nuk do kemi barazim. Në boshtin numerik, si do ndërtohej kjo bashkësi? Po supozojmë këtu kemi 0, këtu kemi 2 dhe këtu kemi 7-ën. 2 do t'jetë me rreth të mbushur sepse është elementi bashkësisë. 7-a do t'jetë me rreth bosh sepse nuk është elementi bashkësisë. Numrat nga 2 deri tek 7-a së bashku me 2-ën përbëjnë bashkësinë e dhënë. Vazhdojmë me pikën E. Jepet gjysëm intervali minus infinit 0. Me anë të ndryshores, kjo si do paraqitej x-et nga r-ja të tillë. Shohim që skajnë e majtë e kemi të pafundëm, pra e kemi minus infinit. Të gjithë x-et atërë si janë? Janë më të vegjël se 0. Pra do thoshim x-et janë më të mëdhenj se minus infinit dhe më të vegjël se 0, por me qënë se minus infinit që është një skaj i pafundëm, nuk e shënojmë dhe themi thjesht x-et janë më të vegjël ose barës me 0, me qënë se klapën e kemi nga brenda. Në boshti numerik, këtu kemi 0, të gjithë x-et më të vegjël ose barës me 0, së bashku me 0, përbëjnë elementet nga 0 dhe majtas ti deri në minus infinit. Dhe rasti fundit është rasti F, kemi intervalin 4 plus infinit. Tani kemi skajnë e djathtë të pafundëm,
Dhe me qëllë se s'ka i djathtë është i pa fundum, atër si do shënoj kjo bashkësi me antën ndryshores x, kemi x-et nga rëja të tilë që x-et do thoshem në përgjithsi janë më të mëdhenj se 4 dhe më të vegjët se plus infinit, por s'ka i pa fundum nuk shënohet, kështu që do themi vetëm x-et janë më të mëdhenj se numri 4. Pa barazimin, sepse klapa e skajt 4 është nga jashtë në boshtin numerik. 4 do ishte me rëdhë boshtë, sepse nuk është elementi bashkësis, dhe 4 plus infinit është nga 4 dhe djathtas saj. Kjo do ishte, pikërisht, bashkësia e dhënë, pra që është intervali 4 plus infinit.